to have come here and to have made all these experiences, to have met all my great colleagues, to have the opportunity to participate in this amazing festival, sing with the orchestra, and I'm looking forward to tonight. And more, much more. Giuseppe Verdi, Pace Pace. Aria Eleonora nga opera Forza del Destino. Interpreton Johanna Will. Soprano Germany.
Ana Vin, e cila këndon Leonorën që i këndon Alvaro. Si do ta vlerësoje këtë performancë? Nga La Forza del Destino e Verdit është një nga vepra dramatike të Verdit dhe nga më të bukurat. Mund të them që ka vështirësinë e saj dhe jo të pakët, publiku e ndjeu dhe vet. Është fuqia fatit, fuqia fatit dhe ishte fati me Joanës, e jo këngëtarët gjithmonë kanë edhe këngëtarët kanë ato ditët po dhe ditët jo, por Joana kishte një ditë po dhe me thënë të drejtën e di çfarë vurare, sepse duke qenë se kisha dëgjuar dy netët e kaluar në panelin e juristë, këtu në lozhë më erdhi kishte një ngjashmëri me zërin e Suada Gjergjit. Që e dëgjua më herët, dhe më duke sikur kanë pirë ujë nga i njëti burim, vjen një zë vërtet zë interesant, po dhe shumë i rëndësishëm. Kishim vërtet një performancë të bukur, fati ishte me Joanën, dhe ishte vërtet nga performancat më të bukura që ajo ka sjellë në këtë festival. Tani unë nga analizat e tua po kuptoj që kjo garë është shumë e nxehtë. Për këtë po them, prandaj na shkon edhe në ngjashmëri, na shkon edhe afër njëri tjetrit. Gjithsesi këto janë opinionet e mia personale, bëjmë këtë komentin tonë për të qenë sa më afër publikut. Por gara është vërtet e fortë dhe juria vërtet do ta ketë vështirë. Le ta ndjekim, gara ende vazhdon. Finalistja që vjen tani në garë është një mezzosoprano nga Ukraina. Ajo e ka nisur karrierën e saj në Kiev e më pas është vendosur në Helsinki, ku vazhdon karrierën e saj si soliste. Zoja dhe zotri, ftojnë tani në garë Anna Erokina. Меня зовут Анна Ерохина. Мне 29 лет, и я меццо-сопрано. I think I did my best, and I'm just happy to be here and sing. It's interesting that I remember exactly 1 year ago, I was seeing pictures from the 18th edition of competition Maria Kraja, and thought to myself, I wish I could be there someday. And 1 year later, here I am, standing on this stage and singing for this audience and honorable jury. I feel really grateful for this. Gaetano Donizetti, Fia dunque vero o mio Fernando, aria Leonoros nga opera La Favorita, interpreton Anna Erokina, mezzosoprano, Ukrainë. Fiato tremevo, accel da so Fernando, la sua
Solidaritet midis mezzo-sopranove. Midis mezzo-sopranove, vërtet. Ti je një mezzo-soprano, siç është Ana e Rokina, ti ke prekur skena botërore, siç ajo po bën sot një skenë jashtë shtëpisë së saj. Si është, po themi, ajo çfarë ajo ndjen që po përjeton? Është, në fakt është një arje e vështirë, një vepër që nuk luhet shpesh, por për mezzo-soprano, sidomos për konkurse, koncerte, audicione, kjo është nga kuajt e betejës që përgjithsisht mezzo-soprano do të filloj kolori, siç Ana e Rokina ka, normalisht e quajnë të fort, unë e kam përdorur shumë në pra audicionet. E ke kënduar, pikërisht këta, po? Pikërisht këta arje, dhe po e ndisha me shumë emocion, sepse është një arje që tregon vlerat e një mezzo-soprano. Ana, duat të ndalem në dy momente teknike, në basi jemi nga fundi, tashmë i garës arjeve, dhe vërtet një zë i projektuar mirë, një zgjedhje që është përpara, ajo që më pëlqen her pas here kur dëgjojmë mezzo-sopranot, është që nuk kërkojnë më shumë se natyra ju ka dhënë. Kështu që Ana nxori, unë them nxori më të mirën të saj, dhe një vepër që është e vështirë ka atë luhatjet, por them që pati një performancë shumë të bukur me Donizetin që mezzo-sopranon e vendos gjithmonë në vështirësi, por Ana ja doli. Shumë mirë. Dhe ja doli përballë këtij publiku këtu në sallë dhe atyre që na ndjekin përmes televizionit, por prisni se ka ende këngëtare që presin të marrin skenën. Gara e arjeve po shkon drejt fundit. Është kjo gara më e rëndësishme e cila do të vlerësoj sonte dhe fituesit e këtij edicioni. Pjesëmarrësit këtë vit konkurrojnë për 4 çmime. Çmimi i parë Marie Kraja me vlerë 4000 euro, i cili akordohet nga Bashkia Tiranë, çmimi i dytë me vlerë 3000 euro, çmimi i tretë me vlerë 2000 euro dhe çmimi Song Prize me vlerë 1000 euro. Por për te çmimeve karriera e tyre sonte mund të marrë një drejtim të suksesshëm pasi në jurin ton ka personalitete të cilët nesër mund të menaxhojnë karrierat e tyre. Është momenti tani të flasim me një tjetër antar jurie. Zonja Sue Spencer, drejtore e Ascuras Holt Arts Management Londër. Good evening. Zonja Sue, si po ju duket festivali jon dhe niveli konkurentëve tan këtë vit?
I think the standard of the competition has been Mendoj se standardi extremely i high. Konkursit është tejet i lartë. So interesting to be here. Ka qenë kaq interesante që të ishe këtu në Tiranë. Wonderful singers from all over the world. Dhe të dëgjoje këngëtar të mrekullueshëm nga mbar bota. Është një konkurs vërtet global ky këtu në Shqipëri. Ka qenë privilegj të dëgjoje zëra vërtet të shkëlqyer. Dhe do të isha kaq e interesuar të shija këto karriera të përparojnë. Dhe po, absolutisht. Ka këngëtar që do të ishin një shtesë vërtet interesante në listën tonë të artistëve. Thank you. Faleminderit. Tani një tjetër antare jurie, Evis Gega. Më mbrëma. Më mbrëma. Evis, ju e një rast i vetëm i artistëve shqiptarë që drejtoni një teatr dhe ku? Në Gjermani. Si ju duket? Ju duket festivali jonë krahasuar me festivalit e shumë që janë në Gjermani. Po. Unë jam në radhë të parë dua të them që jam shumë e impresionuar të krijosh një platformë të tillë për këngëtar të rinj, për muzikantë të tillë. Kjo është diçka për t'u adhuruar dhe dua t'i bëj një kompliment shumë të madh drejtueses, organizatores dhe ideatores të këtij festivali, Zana Çela, sepse nuk është e thjeshtë të krijosh një gjë kaq të madhe dhe kaq të mrekullueshme dhe këtë publiku duhet ta di, kështu që duhet një duartrokitje shumë të fortë për ideat. Festivali është i mrekullueshëm. Ta përjetosh, ta shikosh, flet vetë. Ka një histori kaq të madhe, kaq karriera kanë dalë prej këtij festivali. Rastin më të bukur e kemi këtu përpara nesh, kështu që është diçka e mrekullueshme, unë jam shumë e lumtur, ndihem shumë e nderuar që jam ftuar këtu dhe mund të them që unë këngëtarët e mi kam zgjedhur që natën e parë për sezonin tim të ri të ardhshëm. Kështu. Shumë faleminderit. Faleminderit shumë. Një tjetër antare jurie, Julia Legauzere. Julia, është hera e dytë që vini në festivalin tonë. Ju dhe institucioni që drejtoni janë mbështetës të talenteve të reja. Sot ato po ndiqet nga televizioni më i ndjekur, me një audiencë shumë të madhe, jo vetëm këtu, por edhe në Europë dhe Amerikë. Si e vlerësoni ju këtë komponent që festivali jonë gjithmonë ka patur? Broadcasting this important competition transmetimi i këtij konkursi të rëndësishëm në mbar botën do të ndihmojë opera and music që ta bëj opera, muzikën lirike diçka vërtet veçantë. And we know that music ne e dim që muzika mund të ndihmojë të ndryshojë jetën dhe t'i bëjë njerëzit bashkë. The Maria Kraja competition Konkursi Maria Kraja dhe Opera Fepis kanë objektivin e përbashkët të ndihmojnë talentet e reja dhe unë e di që së bashku ne mund të bëjmë diçka vërtet speciale. We've had some incredible voices. Kemi dëgjuar disa zëra të pavësueshëm sot. And this is such an amazing and beautiful theater. Ky është një teatr kaq i mrekullueshëm e jashtëzakonshëm. Thank you very much. Faleminderit shumë. Dhe tani do të presim në skenë finalisten e fundit. Ajo vjen nga Kina. Mbrëm këndoi arjen e Liu nga opera Turandot, Signora Ascolta, ndërsa sonte ka zgjedhur këndoi një arje shumë të bukur dhe të vështirë, një nga më të rëndësishmet të repertorit të sopranove. Do ta ndjekim pas pak. Ftoj tani në skenë soprano nga Kina, Heming Li. Yes, at the moment I feel very excited and happy to sing this tonight. And from this journey, I also feel very happy to meet new friends. They love music and I love this atmosphere. Oh, I feel really happy and excited to know this exciting news.
I will try my best to sing again. I could have danced all night and still have begged for more. Giuseppe Verdi, Sempre Libera. Aria Violetos nga opera La Traviata. Interpreton Heming Lee. Soprano Keane. Thank you.
cila mbyll garën e arjeve, është e fundit. Si do kemi një dhe një nuk mund të mbyllesh se më bukur se sa me La Traviata, me... Unë them që është dollia e repertorit operistike gjithë kjo vepër, dhe normalisht kjo heroina e saj, Violeta, që mban vështirësin, mban forcën e karakterit, një rol kompleks, është nga ëndrat që sopranot kanë nisin karrierën e tyre me një ëndër të madhe për të kënduar Violetën. Dhe them se Hemingway bëri performancë të bukur, të sakt, teknikisht e vendosur, siç duhet me elegancën e saj, dhe them se kemi bërë një mbyllje të bukur të garës së arjeve. Me La Traviata, po ka muzikë klasike e cila është aq e bukur saqë bëhet popullore dhe ky festival Marie Kraja pikërisht të bën zgjedh disa prej margaritarëve në operat e veprat e mëdha. Botërore për t'i sjellë në skenën e tij. Kështu që gara e arjeve ka përfunduar këtu, tani nis puna e vështirë e juristë për zgjedhur më të mirën të saj. Më të mirën dhe nuk është punë e pakët, është e vështirë. Dikush duhet ta bëj. Dikush duhet ta bëj. Por duhet bër. Mirë, tani do të takojmë një zonjë e cila e njeh këtë festival, ndoshta më mirë se kush do tjetër. Tani do të ftoj në skenë zonjën Zana Çela, themeluese dhe presidente e festivalit operistik Marie Kraja, një nga personalitetet më kontribues në krijimin dhe menaxhimin e eventeve të artit në vendin tonë, drejtuese për 10 vite e teatrit kombëtar të operës dhe baletit. Faleminderit që keni mbushur sallën përsëri sonte. Pikrisht, faleminderit, festivali Marie Kraja është një moment takimi i joni, një moment shumë i bukur, shumë emocional, i takimit ton me këto yje të rinj të skenave ndërkombëtare. Zonja Zana, pas 19 edicionesh, a i keni arritur qëllimet tuaja kryesore? Dhe cilat janë ato, cilat ishin ato? Të ngrejmë këtu, në Tiranën tonë, në kryeqytetin tonë, një kompeticion ndërkombëtar i cili do të shërbej për të promovuar yjet e ri të skenave ndërkombëtare, artistët e ardhshëm, ishte vërtet një ëndër dikur, po tashmë është një ëndër e bërë realitet. Dhe për mua, ky qëllim ka qenë një nxitje, të themi si një fjalë dhënë të gjithë artistëve të brezave të shkuar, filluar që nga Marie Kraja, po dhe artistëve të tjerë, artistëve të viteve 90, të cilët edhe pse ishin shumë të talentuar, nuk patën mundësi asnjëherë që të promovonin karrierën e tyre midis kolegëve ndërkombëtar dhe asnjëherë Enkeleda nuk patën mundësin tënde, nuk patën mundësi edhe pse shumë të talentuar, të këndonin në La Scala, në Metropolitan Opera dhe në skenat të tjera. E pra ky festival ka bërë të mundur që yjet e rinj, jo vetëm shqiptar, por edhe ata që vinë nga katër kontinentet, ta kenë këtë shans, ashtu siç e kanë edhe në për të tjera festivale ndërkombëtare. Por nga ana tjetër, edhe kolegët tanë të juristë vinë çdo vit në festivalin Marie Kraja për të gjurmuar, talentet për rolet e reja të teatrove të tyre. Prandaj kjo është arsyeja që ato vinë me kënaqësi çdo vit. Faleminderit. Dhe po të vazhdoj pak më tutje, imazhi i Shqipërisë si një vend që din shumë mirë të ngrej ura integruese, kulturore, edhe nëpërmjet këtij festivali vërtetohet tashmë, sepse festivalet ndërkombëtare janë atraksione turistike, janë pjesë e rëndësishme e gjithë sezoneve turistike kulturore. Prandaj ne bëjmë përpjekje të mëdha për ta mbajtur të gjithë bashkë, stafi mrekullueshëm dhe të gjithë bashkëpunëtorët, po mbi të gjitha ju të dashur spektatorë që më jepni kaq shumë emocion mua dhe gjithë neve. Faleminderit shumë. Dhe tani është momenti që juria të tërhiqet dhe të marri vendimin për tre çmimet e parë të festivalit ton, çmimi i parë Marie Kraja, çmimi i dytë dhe çmimi i tretë. Ndërkohë, ju lëm skenën për të vazhduar me një garë tjetër shumë interesante dhe shumë spektakolare, garën e këngës. Faleminderit shumë. Faleminderit. Është momenti tani të falenderojmë sponsorat tanë. Fi Bank, sponsor general, Sky Hotel, Sigma Inter Albanian Vienna Insurance Group, Intermedica, Air Albania, ASLV, Glina, Teatri Kombëtar i Operas dhe Baletit, Bea Marketing, Digiprint, Cezer.
Mbështesin festivalin Ministria e Kulturës, Ambasada Spanjole, Ambasada Gjermane, Ambasada Italiane dhe Ambasada Kineze në Shqipëri. Shumë pak publicitet. Edicioni 19 i festivalit ndërkombëtar të vokalit operistik Marie Kraja mundësohet me mbështetjen e veçantë të Bashkia Tiranë, Qyteti Europian i Sportit 2023, në bashkëprodhim televiziv dhe nën supporting mediatik të Top Channel. Sponsor: Fibank, Sky Hotel, Sigma Inter Albanian Vienna Insurance Group, Intermedica, Air Albania, Porsche Albania, Glina, ASLV, Teatri Kombëtar i Operas dhe Baletit, Bea Marketing, DigiPrint, Cezer. Mbështesin festivalin Ministria e Kulturës, Ambasada Spanjole, Ambasada Gjermane, Ambasada Italiane, Ambasada Kineze në Shqipëri. Ndërsa dimri afrohet, të gjithë përgatiten e mbledhin për netët e gjata në depozitën e hapur nga Fibank. Kursimet tuaja mblidhen e rriten për ju. Normat e larta interesi deri në 6.5% në lek, 4.5% në euro e dollar. Fibank, cilësia vjen e para. Asgjë nuk është më e rëndësishme për mua se siguria, shëndeti, qetësia juaj. Ju premtoj se do të keni gjithë një jetën që meritoni. Sigma Inter Albanian Vienna Insurance Group. Mbrojmë atë që ka vlerë për ju. Mjekësia e personalizuar është e ardhmja. Shëndeti ylë reagon ndryshe nga çdo sëmundje apo medikament. Alergjia është sëmundja kronike më e zakonshme. Me anë të paneleve molekulare të alergjisë, që mundsojnë analizimin e 295 alergenëve, duke mbuluar deri në 99% të kërkesave të alergologut për vendosje diagnoze. Intermedica e çon diagnostikimin një hap më tej dhe ju orienton në mënyrë të personalizuar drejt trajtimit më të përshtatshëm dhe me efektshmëri më të lartë. Air Albania nuk është thjesht një udhëtim, është krenari, rrisi, rehati dhe vendi ku në qendër të vëmendjes je ti dhe gjithçka që ti kërkon. Është vendi ku ndihesh si në shtëpi. Disa thonë se ka rëndësi udhëtimi, disa thonë që ka rëndësi destinacioni. Ne themi që kanë rëndësi të dyja. Air Albania. So I want to show you.
Jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë në Top Channel në edicionin e 19 të festivalit ndërkombëtar operistik Marie Kraja, i cili çdo vit sjell personalitete, drejtues dhe menaxher të rëndësishëm të teatrove europian, siç janë dhe paneli i jurist ton. Është momenti tani të flas me kryetarin e jurist, zotin Nicolas Payne. Zoti Payne është kryetar i jurist ton, është një personalitet i shquar i botës së operas. Për 20 vitesh ai drejton Opera Europa. Më parë për shumë vite drejtoi operat më të mëdha të Mbretërisë së Bashkuar si Covent Garden, Cardiff apo Leeds. Është pjesëtar aktiv i shumë festivaleve operistike. Është kryetar jurie në festivalin më të rëndësishëm të vokalit operistik BBC Cardiff, është edhe kryetar jurie në festivalin ton. Zoti Payne, ky festival prej vitesh është mbështetur dhe asistuar nga Opera Europa. Pas kaq shumë vitesh, si e vlerësoni festivalin ton? Si e gjeni nivelin e tij këtë vit? The Opera Festival Maria Kraja has extended its international reach. Ka rritur shtrirjen e vet ndërkombëtare për gjatë viteve. But at the same time, por në të njëjtën kohë, it has retained its ka ruajtur flavor and identity. Shien dhe identitetin e vet kombëtar. So tonight we have Kështu që sonte kemi experience një përvojë të mrekullueshme. Talented singers from all over këngëtarësh të talentuar nga e mbar bota. At the same time, this event dhe në të njëjtën kohë presents Albania to the world. I prezanton Shqipërinë botës. So thank you very much. Kështu që faleminderit shumë. Thank you. Tani një tjetër personalitet i jurist ton, zonja Caroline Vilputz, drejtor i administrimit artistik në teatrin Andervin. Caroline gjithashtu është gjurmuese e talenteve të reja. Ajo shpesh ka qenë pjesë e jurive të disa konkurseve shumë të rëndësishme si Tenor Vinjas në Barcelonë apo Operalia e Placido Domingos. Zonja Caroline, vini për herë të parë në festivalin ton. Si ju duket festivali? Dhe a mendon që mund të zbulonin do një talent për teatrin tuaj, apo keni ardhur thjesht të vlerësoni këngëtarët? It's actually not only my first Në fakt nuk është vetëm hera ime e parë këtu në konkurs, por hera ime e parë në Shqipëri. Të njohësh duke njohur këtë konkurs, tani ndjej që ka një prekje mjaft të veçantë në këtë aktivitet, në këtë festival. Një shije shumë personale, një mundësi e mrekullueshme për këngëtarët ndërkombëtar që na prezantohen ne. Ne dhe juristë që jo vetëm bëjmë punën e tyre, por po kështu duan të shohin talentet e reja që mund të marrin në teatrat e tyre. Kështu që është tejet e dobishme dhe me mjaft interes për ne të shohim një nivel kaq të lartë këngëtarësh këtu në këtë konkurs. Kështu që është një nderi madh ti jesh pjesë e saj. Thank you. Një tjetër antar jurist ton, Alessandro Di Gloria, drejtor casting director në Massimo di Palermo dhe këshilltar artistik në teatrin e operas së Romës. Zoti Di Gloria, në 8 vitet e fundit, teatri Massimo di Palermo është një nga shtëpitë më të mëdha për këngëtarët më të famshëm sot në botë, por gjithashtu është jep shansin edhe artistëve të rinj që të bëjnë ato debutimet e para. Çfarë karakteristika duhet të ketë një artist i ri lirik që të bëjë pjesë në produksionet e teatrit tuaj? Well, thank you very much. Faleminderit shumë. I think that all the singers mendoj që të gjithë këngëtarët duhet të kenë cilësitë më të larta që të jenë në gjendje që të këndojnë në cilësinë më të mirë, të studiojnë shumë teknikën e zërit, po kështu të kenë repertorin
in the opera that they are singing. That I mean, sometimes you hear people that futur brenda asaj që këndojnë, sepse ndonjëherë mund të shohësh që dikush i këndon të gjithë repertorin në këtë mënyrë. Ndaj, mendoj që të gjithë këngëtarët, e sidomos këngëtarët e rinj, duhet të studiojnë shumë në thellësi operën që do të këndojnë në skenë. Në këtë mënyrë mendoj ata mund të na përcjellin ne audiencës emocionet më të mëdha që është më rëndësishmja. Pra ajo çfarë pres më shumë nga këngëtarët e rinj është që të na përcjellin këto emocione të veçanta që e bëjnë operën në fakt të veçantë në botë. Faleminderit. Faleminderit shumë Alessandro. Tani është një tjetër antar jurist ton, Alessandro Ariozi, themelues i Ariozi Management, ai menaxhon sot karrierat e disa prej këngëtarëve më të famshëm edhe më të rëndësishëm në botë. Alessandro, ju menaxhoni karrierat e artistëve më të mirë dhe un jam vërtet me fat që jam në agjencinë tuaj. Dhe është herë e parë që vini në festivalin tonë, në juri. Si po ju duket niveli dhe a mendon se ndonjëri nga konkurentët në të ardhmen mund të jetë pjesë e agjencisë tuaj? Grazie mille prima di tutto dell'invito. Faleminderit shumë së pari për ftesën në këtë teatr kaq të bukur në qytet kaq të bukur për herë të parë për mua që të marr pjesë në juri në konkursit. Niveli i konkurrentëve është mjaft i lartë vërtet, kemi talente të mëdha. Qoftë nga Shqipëria e ashtu edhe nga e gjithë bota. È difficile rispondere alla tua domanda. Është vështirë ti përgjigjesh pyetjes tande tani sepse qartësisht nuk i kam dëgjuar të gjithë konkurrentët në finale. Vediamo cosa succederà. Le të shohim se çfarë do të ndodhë deri në fund. Por sigurisht do të vlerësojmë në mënyrën më të mirë, në mënyrë që të japim mundësi atij që meriton vërtet të fitojë çmimin e parë, të dytë, të tretë. Grazie mille. Faleminderit shumë. Tani do të ftojmë finalistin e pestë. Ai është tenori nga Kina, Chuan Wang. Është pjesëmarrës dhe fitues e disa kompeticioneve shumë të rëndësishme si Vinjas apo BBC Cardiff. Nga viti 2017 deri në 2019 ka qenë pjesë e Akademisë së Teatrit të La Scalës, ku ka debutuar disa role të rëndësishme të repertorit të tij, si Rinuccio nga opera Gianni Schicchi e Puccinit, Duca di Mantova nga opera Rigoletto e Giuseppe Verdi, shumë role të Rossinit, si Barbieri di Siviglia, Armida, Viaggio a Reims e tjerë, vjen të marrë pjesë edhe në festivalin ton. Zonja dhe zotrin, Chuan Wang. Amore, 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 'm very happy and I also very enjoy myself. So I wish all the best. I hope the best. Oh, it will be very lucky for me and I will be very happy to sing to everybody again on the stage. Gaetano Donizetti, Ah, mes amis, pour mon amè. Aria e tonaio nga opera La fille du régiment. Interpreton Chuan Wang, tenor Qin. Mes amics, quel jour de fête, je vais marcher sous votre drapeau. Mes amics, quel jour de fête, je vais marcher sous votre drapeau.
mes amis, je vais me chercher sous votre peau, je vais me chercher sous votre peau. Isère pour qui respire, à mes verniers soumire, et ses doux espoirs de bonheur troublent mon esprit et mon cœur. À mes amis, quel jour de fête, je vais marcher sous votre porte. À mes amis, quel jour de fête, je vais marcher sous votre porte. Je vais marcher sous votre porte, je vais marcher. À mes amis, je vais marcher sous votre porte. Vartokitet për skem, po zgjasën. Atëre si publik, po të kjojës ty, Blendi, si të duke performans? Unë mund të flasë si publik i thjesht, pa e qëfar vjetre që mund të adgjosh me njëherë është që ka një teknikë shumë të lartë, është një zëmë e vërtet që më përqenë dhe kupton që ky është një tenor e cili ka tarë. Bravo, Blendi. Po la mirë. Shumë mirë. Kemi të bëjmë me një bravur, me një vendosje teknike, të një vepre të vështirë dhe të një arje shumë të vështirë. Normalisht për zërin e ti është perfekt, tenor rosinian, belkantist, ai ka një vendosje teknike që mund të realizoj gjithë shka. Them se kishim një nga performancat më të bukura, pse jo? Shumë mirë. Çfarë mua duket se ka prekur disa prej skenave të rëndësishme deri tani në karrierën e vet, dhe kjo është diçka që ndihet, por të tjerë këngëtar presin të marrin skenën. Jemi në mes të garës. Do të presim tani në skenë konkurrenten e 6-të, ajo është fituese e disa kompeticioneve të rëndësishme në Gjermani dhe në Amerikë. Është një konkurrente e fortë gjithashtu. Zonja dhe zotrinë, Johanna Vill. Thank you.
Mein Name ist Johanna Will und ich bin ein Sopran aus Deutschland. I had a really great time, and it's always nice to perform with orchestra, which makes this competition really special because usually the finals maybe are with orchestra in some competitions, but here having the semifinals like 2 days with orchestra has been really special. I am super happy to have come here and to have made all these experiences, to have met all my great colleagues, to have the opportunity to participate in this amazing festival, sing with the orchestra, and I'm looking forward to tonight. And more, much more than this, I did it my way. Giuseppe Verdi, Pace Pace. Aria Leonora nga opera Forza del Destino. Interpreton Johanna Will, soprano, Germany. Thank you.
Mirë, ishte Johanna Vinë, e cila këndon Leonorën që i këndon Alvaro. Si do të vlerësoj këtë performancë? Nga La Forza del Destino e Verdit është një nga vepra dramatike të Verdit dhe nga më të bukrat. Mund të them që ka vështirësinë e saj dhe jo të pakët, publiku e ndjeu dhe vetë. Është fuqia fatit, fuqia fatit dhe ishte fati me Johanës e jo këngëtarët gjithmonë kanë edhe këngëtarët kanë ato ditët po dhe ditët jo, por Johana kishte një ditë po dhe me thënë të drejtën e di çfarë vurare, sepse duke qenë se kisha dëgjuar dy netët e kaluar në panelin e juristë, këtu në lozhë më erdhi kishte një ngjashmëri me zërin e Suada Gjergjit. Që e dëgjua më herët dhe më duke sikur kanë pirë ujë nga i njëti burim. Vjen një zë vërtet zë interesant, po dhe shumë i rëndësishëm. Kishim vërtet një performancë të bukur, fati ishte me Johanën dhe ishte vërtet nga performancat më të bukura që ajo ka sjellë në këtë festival. Tani unë nga analizat e tua po kuptoj që kjo garë është shumë e nxehtë. Për këtë po them, prandaj na shkon edhe në ngjashmëri, na shkon edhe afër njëri tjetrit. Gjithsesi këto janë opinionet e mia personale, bëjmë këtë komentin tonë për të qenë sa më afër publikut. Por gara është vërtet e fortë dhe juria vërtet do ta ketë vështirë. Le ta ndjekim, gara ende vazhdon. Finalistja që vjen tani në garë është një mezzosoprano nga Ukraina. Ajo e ka nisur karrierën e saj në Kiev e më pas është vendosur në Helsinki, ku vazhdon karrierën e saj si soliste. Zoja dhe zotrin, ftojnë tani në garë Anna Erokina. Меня зовут Анна Ерохина. Мне 29 лет, и я меццо-сопрано. I think I did my best, and I'm just happy to be here and sing. It's interesting that I remember exactly 1 year ago, I was seeing pictures from the 18th edition of competition Maria Kraja, and thought to myself, I wish I could be there someday. And 1 year later, here I am, standing on this stage and singing for this audience and honorable jury. I feel really grateful for this. Gaetano Donizetti, Fia dunque vero o mio Fernando. Aria Leonoros nga opera La Favorita. Interpreton Anna Erokina, mezzosoprano, Ukrainë.
Solidaritet midis mezzo-sopranove. Midis mezzo-sopranove, vërtet. Ti je një mezzo-soprano, si që është Ana Erokina, ti ke prekur skena botërore, si që ajo po bënë sot një skenë jashtë të shtëpisë të taj. Si është, po themi, ajo çfarë ajo ndjen që po përjeton? Është, në fakt është një arje vështirë, një vepër që nuk luhet shpesh, por për mezzo-soprano, sidomos për konkurse, koncerte, audicione, kjo është nga kuajt e betejës që përgjithsisht mezzo-soprano do të filloj kolori, siç Ana Erokina ka normalisht e quajnë të fort, unë e kam përdorur shumë në pra audicionet. E ke kënduar pikërisht këtë? Pikërisht këtë arje dhe po e ndisha me shumë emocion sepse është një arje që tregon vlerat e një mezzo soprano. Ana, dua të ndalem në dy momente teknike, mbasi jemi nga fundi tashmë i garës arjeve dhe vërtet një zë i projektuar mirë, një zgjedhje që është përpara, ajo që më pëlqen her pas here kur dëgjojmë mezzo sopranot, është që nuk kërkojnë më shumë se natyra ju ka dhënë. Kështu që Ana nxori, unë them nxori më të mirën të saj dhe një vepër që është e vështirë ka atë luhatjet, por them që pati një performancë shumë të bukur me Donizetin që mezzo sopranon e vendos gjithmonë në vështirësi, por Ana ja doli. Shumë mirë. Dhe ja doli përballë këtij publiku këtu në sallë dhe atyre që na ndjekin përmes televizionit, po prisni se ka ende këngëtare që presin të marrin skenën. Gara e arjeve po shkon drejt fundit. Është kjo gara më e rëndësishme e cila do të vlerësoj sonte dhe fituesit e këtij edicioni. Pjesëmarrësit këtë vit konkurrojnë për 4 çmime. Çmimi i parë Marie Kraja me vlerë 4000 euro, i cili akordohet nga Bashkia Tiranë, çmimi i dytë me vlerë 3000 euro, çmimi i tretë me vlerë 2000 euro dhe çmimi Song Prize me vlerë 1000 euro. Por, për te i qmimeve, karriera e tyre sonte mund të marrë një drejtim të suksesshëm, pasi në jurin ton ka personalitete të cilët nesër mund të menaxhojnë karrierat e tyre. Është momenti tani të flasim me një tjetër antar jurie. Zonja Sue Spencer, është drejtore e Askuras Holt Arts Management Londër. Good evening. Zonja Sue, si po ju duket festivali jonë dhe niveli konkurentëve tanë këtë vit?
I think the standard of the competition has been extremely high. It's been so interesting to be here in Tirana and hear wonderful singers from all over the world. This is a truly global competition here in Albania. It's been a privilege to hear many excellent voices, and I would be so interested in seeing these careers progress. And yes, absolutely, there are singers who would be a really interesting addition to our ishin një shtesë vërtet interesante në listën tonë të artistëve. Thank you. Faleminderit. Tani një tjetër antare jurie, Evis Gega. Mbrëma. Mbrëma. Evis, ju e një rast i vetëm i artistëve shqiptarë që drejtoni një teatër dhe ku? Në Gjermani. Si ju duket? Si duket festivali jon krahasuar me festivalet e shumë që janë në Gjermani? Po. Un jam në radhë të parë dua të them që jam shumë e impresionuar të krijosh një platform të tillë për këngëtar të rinj, për muzikantë të tillë. Kjo është diçka për t'u adhuruar dhe dua t'i bëj një kompliment shumë të madh drejtueses, organizatores dhe ideatores të këtij festivali Zana Çela, sepse nuk është e thjeshtë të krijosh një gjë kaq të madhe dhe kaq të mrekullueshme dhe këtë publiku duhet ta di, kështu që duhet një duartrokitje shumë të fortë për ideat. Festivali është i mrekullueshëm. Ta përjetosh, ta shikosh, flet vetë. Ka një histori kaq të madhe, kaq karriera kanë dalë prej këtij festivali. Rastin më të bukur e kemi këtu përpara nesh, kështu që është diçka e mrekullueshme, unë jam shumë e lumtur, ndihem shumë e nderuar që jam ftuar këtu dhe mund të them që unë këngëtarët e mi kam zgjedhur që natën e parë për sezonin tim të ri të ardhshëm. Kështu. Shumë faleminderit. Faleminderit shumë. Një tjetër antare jurie, Julia Legauzere. Julia, është hera e dytë që vini në festivalin tonë. Ju dhe institucionin që drejtoni janë mbështetës të talenteve të reja. Sot ato po ndiqet nga televizioni më i ndjekur, me një audiencë shumë të madhe, jo vetëm këtu, por edhe në Europë dhe Amerikë. Si e vlerësoni ju këtë komponent që festivali jon gjithmonë ka patur? Broadcasting this important competition transmetimi i këtij konkursi të rëndësishëm në mbar botën do të ndihmoj opera and music që ta bëj opera, muzikën lirike diçka vërtet veçantë. And we know that music can help to change lives and bring people together. The Maria Kraja competition konkursi Maria Kraja dhe Opera for Peace kanë objektivin e përbashkët të ndihmojnë talentet e reja dhe unë e di që së bashku ne mund të bëjmë diçka vërtet speciale. We've had some incredible voices. Kemi dëgjuar disa zëra të pavësueshëm sot. And this is such an amazing and beautiful theater. Ky është një teatër kaq i mrekullueshëm e jashtëzakonshëm. Thank you very much. Faleminderit shumë. Dhe tani do të presim në skenë finalisten e fundit. Ajo vjen nga Kina. Mbrëm këndoi arjen e Liu nga opera Turandot, Signora Ascolta, ndërsa sonte ka zgjedhur këndoi një arje shumë të bukur dhe të vështirë, një nga më të rëndësishmet të repertorit të sopranove. Do ta ndjekim pas pak. Ftoj tani në skenë soprano nga Kina, Heming Li. Yes, at the moment I feel very excited and happy to sing this tonight. And from this journey, I also feel very happy to meet new friends. They love music and I love this atmosphere. Oh, I feel really happy and excited to know this exciting news.
I will try my best to sing again. I could have danced all night and still have begged for more. Giuseppe Verdi, Sempre Libera. Aria Violetos nga opera La Traviata. Interpreton Heming Lee. Soprano King. Oh.
cila mbyll garën e arëve, është e fundit. Si do kemi dhe gjithu? Nuk mund të mbyllesh se më bukur se sa me La Traviata, me... Unë them që është dollia e repertorit operistike gjithë kjo vepër, dhe normalisht kjo heroina e saj, Violeta, që mban vështirësin, mban forcën e karakterit, një rol kompleks, është nga ëndrat që sopranot kanë nisin karrierën e tyre me një ëndër të madhe për të kënduar Violetën. Dhe them se Hemingway bëri performancë të bukur, të sakt, teknikisht e vendosur, siç duhet me elegancën e saj, dhe them se kemi bërë një mbyllje të bukur të garës së arjeve. Me La Traviata, po ka muzikë klasike e cila është aq e bukur saqë bëhet popullore dhe ky festival Marie Kraja pikërisht të bën zgjedh disa prej margaritarëve në operat e veprat e mëdha. Botërore për t'i sjellë në skenën e tij. Kështu që gara e arjeve ka përfunduar këtu, tani nis puna e vështirë e juristë për zgjedhur më të mirën të saj. Më të mirën dhe nuk është punë e pakët, është e vështirë. Dikush duhet ta bëj. Dikush duhet ta bëj. Por duhet bër. Mirë, tani do të takojmë një zonjë e cila e njeh këtë festival, ndoshta më mirë se kush do tjetër. Tani do të ftoj në skenë zonjën Zana Çela, themeluese dhe presidente e festivalit operistik Marie Kraja, një nga personalitetet më kontribues në krijimin dhe menaxhimin e eventeve të artit në vendin tonë, drejtuese për 10 vite e teatrit kombëtar të operës dhe baletit. Faleminderit që keni mbushur sallën përsëri sonte. Pikrisht, faleminderit, festivali Marie Kraja është një moment takimi i joni, një moment shumë i bukur, shumë emocional, i takimit ton me këto yje të rinj të skenave ndërkombëtare. Zonja Zana, pas 19 edicionesh, a i keni arritur qëllimet tuaja kryesore? Dhe cilat janë ato, cilat ishin ato? Të ngrejmë këtu, në Tiranën tonë, në kryeqytetin tonë, një kompeticion ndërkombëtar i cili do të shërbej për të promovuar yjet e ri të skenave ndërkombëtare, artistët e ardhshëm, ishte vërtet një ëndër dikur, po tashmë është një ëndër e bërë realitet. Dhe për mua, ky qëllim ka qenë një nxitje, të themi si një fjalë dhënë të gjithë artistëve të brezave të shkuar, filluar që nga Marie Kraja, po dhe artistëve të tjerë, artistëve të viteve 90, të cilët edhe pse ishin shumë të talentuar, nuk patën mundësi asnjëherë që të promovonin karrierën e tyre midis kolegëve ndërkombëtar dhe asnjëherë Enkeleda nuk patën mundësin tënde, nuk patën mundësi edhe pse shumë të talentuar, të këndonin në La Scala, në Metropolitan Opera dhe në skenat të tjera. E pra ky festival ka bërë të mundur që yjet e rinj, jo vetëm shqiptar, por edhe ata që vinë nga katër kontinentet, ta kenë këtë shans, ashtu siç e kanë edhe në për të tjera festivale ndërkombëtare. Por nga ana tjetër, edhe kolegët tanë të juristë vinë çdo vit në festivalin Marie Kraja për të gjurmuar, talentet për rolet e reja të teatrove të tyre. Prandaj kjo është arsyeja që ato vinë me kënaqësi çdo vit. Faleminderit. Dhe po të vazhdoj pak më tutje, imazhi i Shqipërisë si një vend që din shumë mirë të ngrej ura integruese, kulturore, edhe nëpërmjet këtij festivali vërtetohet tashmë, sepse festivalet ndërkombëtare janë atraksione turistike, janë pjesë e rëndësishme e gjithë sezoneve turistike kulturore. Prandaj ne bëjmë përpjekje të mëdha për ta mbajtur të gjithë bashkë, stafi mrekullueshëm dhe të gjithë bashkëpunëtorët, po mbi të gjitha ju të dashur spektatorë që më jepni kaq shumë emocion mua dhe gjithë neve. Faleminderit shumë. Dhe tani është momenti që juria të tërhiqet dhe të marri vendimin për tre çmimet e parë të festivalit ton, çmimi i parë Marie Kraja, çmimi i dytë dhe çmimi i tretë. Ndërkohë, ju lëm skenën për të vazhduar me një garë tjetër shumë interesante dhe shumë spektakolare, garën e këngës. Faleminderit shumë. Faleminderit. Është momenti tani të falenderojmë sponsorat tanë. Fi Bank, sponsor general, Sky Hotel, Sigma Inter Albanian Vienna Insurance Group, Intermedica, Air Albania, ASLV, Glina, Teatri Kombëtar i Operas dhe Baletit, Bea Marketing, Digiprint, Cezer.
Mbështesin festivalin, Ministria e Kulturës, Ambasada Spanjole, Ambasada Gjermane, Ambasada Italiane dhe Ambasada Kineze në Shqipëri. Shumë pak publicitet.
Do që mi pjesë nga baleti La Sylfid, akti 2, pjesa e Hares. Duam që të falenderojmë nxënësit e shkollës baletit dhe balerinët e teatrit kombëtar të operas dhe baletit. Kjo ishte në ndrejtimin e koreoperatores Alisa Gjoni. Dhe ndërsa i përcjellim këta të rinj, shumë të talentuar, ju themi se tani është koha që orkestra e festivalit ndërkombëtar operistik Marie Kraja të bëhet gati, sepse është koha kur konkurrentët do të vinë në gjykimin e saj në garën e këngës. Zonja dhe zotrin, dhe tani, gara e këngës. Për ne artistët lirik, repertori i legjendave të këngës është shumë i rëndësishëm, pasi nuk zgjeron vetëm repertorin ton, por edhe audiencat tona. Na jep mundësinë që të kemi kontakt me një audiencë shumë të gjerë. Pavarotti dhe Domingo në fakt ishin ambasadorët e parë të audiencave masive. Dhe ky festival, ideuar dhe themeluar nga Zonja Zanacela, prej vitesh ndjek të njëjtën strategji. Mbrëm gara e këngës ishte tepër e fortë, pasi këngëtarët në garë bën duete bashkë dhe kjo u dha një mundësi publikut këtu në sallë, por dhe atyre që na ndjekin përmes televizionit, për të gjykuar vetë se cilët na dhuruan emocione më të forta. Kjo garë do të vlerësohet nga juria më e madhe në numër, orkestra e festivalit ndërkombëtar Marie Kraja, dirigent Martin André. Është fantastike dhe tani mezi presim të shohim, pasi në garë ata do jenë në duete me disa prej emrave më të njohur të muzikës pop shqiptare. Ti presim dhe ti shijojmë gjithashtu. Absolutisht. O Soldato Innamorato interpreton Chuan Wang dhe Eneda Tarifa. Pensiero, niente voglio, niente spero, catenete sempre a fianco a me. Sì, sì, culle chi st'amore, come so si culle te. Lurde mo sarai per me. Oi vita mia, oi cuore, questo cuore si starà prima amore, o primo e lurde mo sarai per me. Sempre stai contenta, io non penso che a te sola, non pensiero mi consola, che a te pienso solamente a me. Ah, che bella tutte belle, ah, che bella più di me. Per me, oi vita mia,
pensiero. Niente voglio, niente spero, tenete sempre a fianco a me. Sì, sì, culla che sta amore, come so si culla te. My Way, interpretojnë Stefani Jennifer Poropat dhe Juliana Pasha.
Stefani Poropall, qëndroni aty. Si shikoni, kam cilë dhe një herë Enedën në skenë, sepse ajo largua si Hirushja, para se ballo të mbaronte. Më mori i princi me vete. Dhe të pyesja, para se të shkojmë tutje, si të dukë dueti me Chuan Wan? Dueti është një këngë që kam dashur gjithmonë, është një duet i vështirë, por që për mua ishte një eksperiencë e jashtëzakonshme ta këndoja bashkë me Chuanin, pasi është një zë hynor, një këngëtar brillant, një këngëtar i zgjuar dhe shumë komod në punë. I jashtëzakonshëm. I jashtëzakonshëm. Kështu që shumë fat edhe aty. Shkoj të pyes këto. Këte... Po jo, asgjë. Shumë mirë. Do ta pyes edhe Julianën, dorë për dorë akoma e shikoj me Stefanin këtu. Si do të kjo, kjo duet, kjo performancë? Në fakt unë që ditën e parë që jam takuar me Stefanin, jemi bërë shumë shoqe të mira. Kemi punuar së bashku gjatë gjithë kohës, kam dashur këtë këngë jashtë masë shumë për një gjithë të vetme që Stefani ka aftësinë të kaloi nga zëri operistik në muzikën e lehtë dhe mua më pëlqen shumë kjo gjë. Kështu që e vlerësoj, faleminderit që e bëm këtë duet të dyja së bashku, ishte një eksperiencë e re. Edhe për mua. Uroj që publiku ta ketë pëlqyer, uroj që dhe juria ta pëlqej. Faleminderit. Dhe suksese festivalit, le të fitojmë i miri. Shkëlqyshëm. Koha tani për të mirëpritur dy vajzat të tjera në duetin e radhës. I Could Have Danced All Night. Interpretojnë Heming Lee dhe Venera Lumani. Oh,
Venera, unë di që ti ke studiuar muzikë klasike. Si ishte për ty kjo eksperiencë sonte? Të kishte munguar ndo pak muzika klasike? Absolutisht që më kishte munguar dhe i falenderojmë festivalit Marie Kraja dhe Hemingway që më dha këtë privilegjë, këtë kënaqësi, më kishte munguar shumë. Edhe unë sot bëj tifo për Hemingway dhe jam shumë e lumtur që ndava këtë skenë me të. Ju uroj më të mirat. Faleminderit ju për prezencën. Faleminderit gjithëve. Thank you. Do ndjekim duetin e radhës. Dicenticello Vuje interpretojnë baritoni Junijup Kim dhe Kamela Islamaj. Compagna volla vostra, agio perduto sogno a fantasia, capense sempre che tutta vita mia incevulne se dice annuncio saggio Cittencella che una rosa mangia, caccia più bella una giornata e sole, cavoca soia, più fresca di viole, e già volesse sentire che innamorate me. Dicite in gelo voi, che non mi scordo mai, e una passione che forte una catena che mi tormenta l'anima e non mi fa cambiare. Lucente ve caduta, dicite meno poco a che pensate. Questo chi è voce, voi solo me guardate. Levammo questa maschera, dicimmo la verità. Voglio bene, te voglio
bellezza mai è. Suono gentile, suono gentile, sospiro mio carnale, sospiro mio carnale, e cerco con malaria, te voglio peccamma. Kamela Islamaj, Gjuni Jukim. Kamela, ne jemi mësuar të dëgjojmë në zhanër në dyshme muzikore, blues, rock, etjera. Si ishte të këndosh me një këngëtar lirik? Në fakt është një eksperiencë shumë e bukur, shumë e çuditshme, sepse të gjithë ne jemi mësuar të qëndrojmë në skenë, po është shumë e bukur të ndarë skenën me muzikanta shumë të famshë, me muzikanta kaq të mirë, dhe është shumë e bukur të ndarë skenën me një orkestër të mrekullueshme dhe me këtë dirigjent të mrekullueshëm. Unë do thoja që ne jemi kënaqur shumë në prova në fakt, dhe unë e vlerësoj shumë zërin e bukur. Gjithashtu vlerësoj saktësinë, vlerësoj muzikalitetin e tij, dhe gjithashtu është shumë e çuditshme se si një korean mund të këndojë kaq bukur në napoletan, kështu që bravo. Toj toj toj. Faleminderit. Kamela Islamaj, Gjuni Jup Kim. Do të qëndrojmë aty afër Napolit, edhe kënga e radhës është një këngë italiane. E presim. Torna Surriento. Interpretojnë baritoni Jiri Rajnish dhe Lindi Islami. Quanto è bello, spira tanto sentimento, come tu chi tieni a mente, cacetato fai sunna. Guarda qua chi sto giardino, sempre si è sti sciurarecce, non profumo a così fino. Tiene tanto come va. E tu dici io parto addio, t'allontana da sto cuore, da sta terra dell'amore. Tieni o cuore non torna. Ma tesoro ten in fondo, chi ha girato tutto il mondo, non l'ha vista poi macà. Guarda attorno sti sirene, che te guardano incantato, e te vanno tanto bene, te volessero e tu dici quarto addio, t'allontane da sto cuore, da sta terra dell'amore, chi è nel cuore non torna. Torna sul vento,
parto addio, tan lontano da stu cuore, da sta terra dell'amore, pieno cuore non torna. Ma Çuna. Lin. Faleminderit. Është era e parë që të shikoj në një duet pa Venerën. E çuditshme, e çuditshme. Si ishte për ty kjo eksperiencë? Po, ishte shumë e bukur, them drejtën. Është një nga këngët e mia të preferuara dhe që në prova kishim shumë kimi edhe me Jirin. Kështu që ishte kënaqësi dhe ju uroj shumë suksese Jirit sonte. Faleminderit. Toj, toj, toj. Faleminderit. Urime. Mirë, koha tani për të përmendur dhe falenderuar ata që kanë bërë të mundur të aktivitet kaq bukur artistik siç është festivali i zërit operistik ndërkombëtar Marie Kraja. Ata janë Fi Bank, sponsor general. Sky Hotel. Sigma Inter Albanian Vienna Insurance Group. Intermedica. Air Albania. Porsche Albania Audi. Glina. ASLV. Beaprint. Teatri Kombëtar i Operas dhe Baletit, Digiprint dhe Cezer. Mbështesin festivalin Ministria e Kulturës, Ambasada Spanjolle, Ambasada Gjermane, Ambasada Italiane dhe Ambasada Kineze në Shqipëri. Publicitet. Kanë mbetur edhe dy këngë ende nga gara e këngës, e cila vlerësohet, siç u përmendë pak më herët, nga juria e nga orkestra e Festivalit Ndërkombëtar Marie Kraja. Janë dy vajza të cilat po presin të dalin të këndojnë. Njëra është nga Shqipëria, sigurisht një këngëtare e njohur e muzikës pop, e unë do ta lëj surprizën për vetëm pak sekonda më vonë, dhe tjetra është një këngëtare amerikane. Ajo konkuron ende sonte për çmimin e këngës. I mirpresim në skenë. New York, New York. Interpretojnë soprano Catherine Wellington dhe Era Russi. Start spreading the news. Leaving today, I wanna be a part of it. New York, New York. These vagabond shoes are longing to stray and step around the heart of it. New York, New York. I wanna oh.
Era Rusi dhe Catherine Wellington. Po era, nëse mund të marrë një përshtypje, si ishte të këndosh një këngë amerikane me një soprano amerikane? Së pari duhet të them që jam shumë e lumtur sonte që jam këtu. Është një emocion i veçantë, ndryshe nga çfarë unë jam mësuar, le të themi. Edhe pse është një moment që kam kohë që e pres në karrierën time, sepse jam rritur edhe me muzikën klasike, edhe me atë pop, edhe me atë rock, dhe një alternim i tillë e prisja me shumë kënaqësi. Ishte një rast për të prekur edhe skenën e Marie Krajës, po? Po, patjetër. Dhe me këtë rast dua t'i uroj Catherine shumë suksese, sepse është një vajzë vërtet shumë e talentuar, shumë e ëmbël dhe suksese. Good luck. Faleminderit. Good luck, baby. Bravo, bravo, bravo. Dueti i radhës sjell në këtë skenë një nga yjet e muzikës pop shqiptare, ajo ka fituar në të kaluar një kompeticion këngë shumë të rëndësishëm në Itali, edhe një tjetër të kërcimit këtu në Shqipëri, vetëm pak kohë parë, që që shpresojmë që do t'japi fate edhe partnerës së saj në duet, le të mirpresim këtu në skenë. Granada, interpretojnë mezzo-soprano Ana Erokina dhe Elhajda Dani. Granada, tu tiara,
Elhajda Adani dhe Ana Rokina në një përqafim, që ndroni një moment këtu. Elhajda, më përqeu shumë marrëdhënia midis jush, është diçka që ndije, po shihoni të tjerë zakonisht shumë. Është e vërtet. Faktikisht kemi pasur disa ditë provash shumë të këndshme. Ajo gjëja që unë kam shijuar tuk shumë tek Ana nuk është zëri, në këtë kompeticion janë disa këngëtarë të shkëlqyer që marrin pjesë dhe është një, me vërtet, një okazion i mrekullueshëm Marie Kraja për këngëtarët, por është prezenca skenike, është mënyra se si e shijon edhe mënyra se si kënaqet në skenë dhe kjo është ajo që na bashkon, edhe pse nuk flasim të njëjtën gjuhë, muzika në fund të ditës na bashkon. Shkëlqyeshëm. Bravo, urime. Good luck, Ana. Ky ishte dueti i fundit sa i përket garës së këngës. Tani orkestra do të vendosi se cila apo cili nga këngëtarët që janë në garë është më i miri dhe do të meritojë atë që quhet çmimi i këngës. Ndërsa dueti që vjen tani është më special, është jashtë garës, megjithatë më i veçantë, prandaj e kemi ruajtur për në fund. Njëra prej dy këngëtareve është fituesja e një edicioni të Marie Krajës vetëm disa vite më parë. Ajo ka ngjitur skenën e mrekullueshme të La Scalës, edhe pse ende e re karriera e saj duket se shumë premtuese. Ka qenë për mua një nder dhe një kënaqësi e veçantë që ta kem për krah si prezantuese këto dy ne të mrekullueshme të këtij festivali. Zonja e zotrin, mirëprisni në skenë Enkeleda Kamani. Ajo do të këndojë me një nga këngëtaret më të dashura të muzikës pop shqiptare, të cilën do a lëmë surprizë. Paçfat, toj. Ja.
Egleda Kamani dhe Aurela Gace. Si u ndjeve? Që kur e mora ftesën, të them të vërtetën, u emocionova që momentin që e mora ftesën nga Zana. Duhet ta falenderoj që ka 19 vjet që rrit një fëmijë të tillë si ky festival. Dhe kur më tregoi se do të më sillte në skenë në një mënyrë të tillë dhe me këtë talent që le të themi që kemi fatin që na e ka marrë Italia, po edhe nuk kemi shumë fat, më thënë se e morëm. Ku është? Qinjemi, po? Po. Më nxori një listë me këngë dhe thash, përderisa ky festival e ka mundësin që të këndohet një këngë e tillë, një këngë për mua legjendare. Dhe e mora kaq shumë seriozisht sa nuk e di ndoshta nuk e kam çuar deri në fund nga emocionet, edhe sepse ka shumë peshë si këngë. Megjithatë, jam e lumtur që do të kem këtë moment me ty Enkeled në skenë dhe këtë moment kaq të bukur dhe në karrierën time. Unë jam shumë emocionuar, jam fanse jote, jam rritur me muzikën tënde. Është privilegj shumë i madh për mua të ndaja skenën sonte me ty. Faleminderit. Aurela Gace, natë zaman të asaj furie, ishte kënga Shkodrane që këndoj bashkë me Enkeleda Kamanin. Dhe tani është koha që të ftojmë të gjithë garuesit në skenë. Çmimi i parë që do t'japim sonte, është çmimi i këngës. Song Prize. Song Prize është votuar nga orkestra e Festivalit Ndërkombëtar të Zërit Operistik Marie Kraja, e drejtuar nga dirigenti i famshëm Martin Andre. Ne do ta zbulojmë emrin tani, por më parë orkestra do të na dhurojë tingujt e këngës që ka bërë fitues atë që ka fituar. Fituesja e çmimit të këngës është soprano nga Amerika, Catherine Webbington. Congratulations! Song prize! Thank you. Congratulations, Catherine. How do you feel? I'm very surprised. Right. I'm very happy. Thank you. Është surprizuar dhe shumë e lumtur. It was worth the trip. Yes, of course. The whole experience was worth the trip. E gjitha ja vlejti kjo udhtim, me gjithë përvoja që pata këtu, ja vlejti. Congratulations. Thank you. Bravo. This is for you. Wow. Congratulations again. Catherine Webbington nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Washington DC. Urime. Mirë, nëse bëjmë pak vend për ne këtu në mes, se nuk duam t'ju mbulojmë. This way. Okej, okay, pak lart. Afrojmë pak të gjithë bashkë. Afrojmë pak të gjithë bashkë. Come, let's come closer. A little bit closer to the public. Duam tani që të mirëpresim këtu në skenë themeluesen dhe presidenten e këtij festivali, zonjën Zana Çela dhe kryetarin e jurist, gjithashtu zotin Nicolas Payne. Shmimet, është koha për shmimin e tretë, pasaj të dytin, dhej të shmimi madhë i kësa e mbrëmë. Zanë. Tani erdhi momenti i shumë pritur për të shpallur fituesit e edicionit të 19 të festivalit operistik Marie Kraja, festivalit ndërkombëtar. Now, it's your turn. Ky është çmimi i tretë. Çmimi i tretë. We announce the prizes third, then second, then first. Pra çmimet si mas radhës, i treti, i dyti, pastaj i pari. The third prize has been awarded to Johanna Vill. Johanna Vill!
soprano, nga Gjermania, Johanna Vill. Duar trokitjet e merituara për Johanën. Dhe tani çmimi I dytë. Who is the winner of the second prize? The second prize is awarded to Suada Gjergji. Suada Gjergji, soprano Shqipëri. Suada, e ty net të mrekullueshme për para publikut. Shmimi cili do t'i blej shumë karrierës së saj. Pranërish shumë e talentuar me një bravo, shumë Suada. Poten. Bravo. Dhe tani, just a moment please, dhe tani është momenti që të ftoj në skenë nën kryetaren e bashkisë Keti Luarasi, sepse bashkia e Tiranës është mbështetësja kryesore e festivalit ton dhe e çmimit të parë. E ftojmë në skenë përpara se të anoncojmë çmimin e parë. E presim Eduard Trokitje. Mbrëma gjithëve, shumë faleminderit Zana. Shumë urime për këtë edicion të disatin të 19-tin. Perfekte. Është një brand I mrekullueshëm, jo vetëm për juve dhe për koncertin Marie Kraja, por absolutisht edhe për qytetin. Është fantastike, t'ju kemi të gjithëve këtu. Shumë urime të gjithëve konkurentëve. Titulli vjet Tirana Kryeqyteti Europian I Rinis na solli shumë fat. Këtë vit kemi titullin Qyteti Europian I Sporteve. Dhe unë jam shumë e bindur që secili nga këta konkurrent do të ketë një karrierë shumë të mirë përpara dhe siç na sollën neve çmimet fat, ashtu jam e sigur që do të sjell fat edhe gjithë këtyre konkurrentve. Unë jam shumë e lumtur që sot në emër të Bashkisë Tiranë dhe kryetarit të mrekullueshëm të saj Zoti Darion Viliaj të jap çmimin e parë si Bashkia e Tiranës një nga mbështetësit e prej të disa ditëve të këtij edicioni të mrekullueshëm. Shumë faleminderit që rregulloni imazhin dhe që përgatisni brendin më të mirë të Tiranës. Dhe tani është momenti të kuptojmë se cili është fituesi I çmimit të parë të edicionit të 19 të festivalit ndërkombëtar operistik Marie Kraja. The winner of the first prize of 19th Festival Operatic Singers Maria Kraja is Chuan Wang. Congratulations. Edhe natën e parë, edhe natën e dytë, edhe këtë finale e ka merituar plotësisht. Absolutisht. E ka qenë një zë dominues në këtë skenë. Urime, Chuan Wang, congratulations. Chuan Wang, fitues I çmimit të parë të edicionit të 19 të festivalit ndërkombëtar operistik Marie Kraja. Një duar trokitje të fortë dhe njëherë ju lutem. Faleminderit. Duar trokitje edhe për të gjithë ta ju e të rinj që na mrekulluan me zërat e tyre. Do të falenderojmë publikun e Top Channel, publikun konstant. Ky ishte edicioni 19 I festivalit.